Përshëndetje të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Kuvendi sot pasdite me 95 vota për miratoi ligjin për amnesti. Po ashtu paralelisht me këtë, sot filloi me debat në kuadër të komisionit të kushtetuese dhe faza finale do të thoja për amendamentet për ndryshimet kushtetuese. Ne gjithsesi do të flasim për këtë tema, por jo vetëm, do të flasim edhe për punën e Kuvendit Republikan në përgjithësi gjatë 2018, sepse brenda këtij viti u paraqit nevoja për miratimin e shumë ligjeve, madje edhe plotësime dhe ndryshime të ligjeve të lidhura drejt për drejt me efikasitetin e punës së institucioneve dhe zbatimin e tyre për të cilat thuhet se efikasiteti u kishte munguar. Zhvillimet në Kuvendin Republikan gjatë 2018 kanë qenë në qendër të opinionit. Madje do të thoja se Kuvendi Republikan ka qenë edhe lokomotiva bartëse e proceseve shumë të rëndësishme dhe historike vendimtare për Maqedoninë, sepse gjatë këtij viti Kuvendi ka ndërtuar rrugën ligjore për proceset integruese të Maqedonisë. Gjithë kjo konform kërkesave që dalin nga marrëveshja e Prespës të harmonizuara në konform procedurave kuvendore dhe rregullore së parlamentit. Për atë se çfarë është punuar brenda 2018, çfarë është bërë dhe çfarë nuk është bërë brenda këtij viti. Natyrisht edhe për atë se cilat do të jenë sfidat e Kuvendit Republikan gjatë 2019-s. Në studio kam të ftuar njeriu më kompetent në legjislativën e vendit, pra padyshim është kryetari i Kuvendit Republikan, zoti Talat Xhaferi. Mirëmbrëma zoti Xhaferi, mirë se erdhët në argument. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Sot që pare përmenda se Kuvendi miratoi me 95 vota ligjin për amnesti, po për këtë pak më në brendi të këti argumenti, ndërsa do të ndalesha fillimisht të këndryshimet kushtetuese, paralelisht me seancën plenare, pra filloi me debatin edhe komisioni kushtetues për çështje kushtetuese, ku do të rishqyrtohen amendamentet, draft amendamentet të propozuara nga ana e qeverisë, si dhe raporti i qeverisë i dalë nga debati publik i cili u mbajt për 5 ditë me radhë. Por, përgjithësi është ajo se në kuadër të kësaj faze përfundimtare, po parashtrohen amendamente të reja nga ana e Aleancës për Shqiptarët dhe nga deputeti shqiptar i LSDM-s, zoti Muhamet Zekiri. Pra, partit janë në kërkim të bërjes së dallimit mes shtetësisë dhe përkatësisë etnike në dokumente. Apo arrihet një gjë e tillë me këto amendamente të parashtruara, zoti Xhaferi? Po tash realisht unë nuk e komentoj pjesën materiale të ligjeve apo të propozimeve që vijnë. Mendoj që është çështje për cilën edhe propozuesit, po edhe ata që kanë debatuar deri tani, kanë shqyrtuar në gjitha aspektet çështjen. Çështja e shtetësisë është të qenë një pjesë e një institucioni që si shtetës përkatësia institucionale, të them juridikë ose lidhja juridike e individit me vendin ose me shtetin. Përkatësia etnike është diçka tjetër që dallon pra se çka është shtetësia, dhe për këtë arsye mendoj që ka nevojë me bëhet distinkcion për këtë çështje, për faktin që kushtetuta aktuale, domethënë edhe zakonisht edhe gjitha konventet ndërkombëtare, njohin të drejtën e përcaktimit të çdo individi, për qoftë edhe në aspekt kolektiv, të përkatësisë, domethënë fetare, etnike, gjuhësore, dhe në këtë drejtim, domethënë nuk mund ta përkufizon askush me asgjë këtë çështje. Dhe çdo mend që në debat, pjesë e debatit do të jenë edhe amendamentet e parashtruara në kontekstin e janë konform procedurave dhe rregullore të parlamentit. Si, gjithsesi se janë konform procedurave, për faktin që nëse nuk janë konform procedurave, amendamentet e parashtruara edhe hudhen si të pabazë në kuptimin formal juridik, dhe për atë arsye mendoj që paraprakisht edhe për atë arsye drejtohen deri tek kryetari i parlamentit, i cili me shërbimet bën vlerësimin formal juridik të procedurës të dhënjes apo parashtrimit të amendamenteve ose të teksteve ligjore në përgjithësi, dhe kryetari i parlamentit ka afat për 3 ditëve të bën vlerësimin formal juridik të rregullsisë procedurale të parashtrimit të amendamenteve dhe ligjeve, dhe në atë kontekst, nëse ka pengesa, kryetari i parlamentit i kthen dhe i sugjeron parashtruesit që të mundet të anëshkaloj gjithsisht, i përmirëson
lëshimet e mundshme formale juridike. Në këtë kontekst mendoj që deputetët janë me përvojë të duhur dhe nuk kanë ashtu lëshime teknike ose formale juridike dhe në këtë kontekst në procedurë të rregullt, domethënë janë gjithçka në rregull dhe ato do të shqiptohen sipas procedurës që ka filluar sot në komision. Për arsye të mbaqjes së dy seancave plenare, njëra e cila mes tjerash ka edhe buxhetin për shqirtim për vitin 2019 dhe do të vazhdohet me atë seancë, domethënë nesër në orën 11, dhe seanca tjetër ishte siç përmendët e thirrur, themi e përshpejtuar, seanca përshpejtuar për shkak të parashtrimit të ligjit për amnesti nga ana e deputetëve. Dhe ai seancë u përmbyll me miratimin e ligjit, siç thatë edhe ju, me 95 vota për dhe i është dedikuar, gjithsesi i është drejtuar kreut shtetit për të dekretuar ligjin për të mund të shpallet nga gazetën zyrtare dhe të hyjë në fuqi. Dhe këto janë procedurat që do të shkojnë. Procedurat parashohin mundësinë maksimale të debatit për çdo një amendament maksimum 3 ditë. Në ditën e parë veç sot e kemi harxhuar për faktin e kemi shterur për faktin që u dha ekspozeja e përfaqësuesit qeverisë dhe është hap debati për amendamentin e parë. Dhe nesër vazhdojmë, domethënë ditën e dytë me amendamentin e parë. Dhe në këtë kontekst deputetët për amendamentet kanë afat për të parashtruar amendamente në tekstin e amendamenteve deri me 31 dhjetor. Kurse për ligjin për zbatim të amendamenteve, për ligjin kushtetues për zbatim të amendamenteve, afati i parashtrimit të amendamenteve në tekstin e ligjit është përmbyllur me 15 dhjetor deri në orën 16:30. Dhe do të shqirtohen dhe me thanë si 2.4 ditë ditës. E para jo shqirtimi i tekstit amendamenteve, pika e dytë është shqirtimi i tekstit të ligjit kushtetues për zbatimin e amendamenteve 33 dhe 36. Po. Dhe tani ku është dallimi ndërmjet amendamentit propozuar nga Alianca për Shqiptarët dhe ati deputetit shqiptar nga radhët e LSDM-s, cili si pas jush është më i përafërt konform asaj që bën dallimin ndërmjet shtetësisë dhe përkatësisë etnike? Për shtash në aspektin në më teknik, nuk supozoj që jam i thirur në aspekt në më teknik në profesional për mënyrën e raditjes fjalëve dhe kuptimit të fjalive juridike në atë drejtim. Si dhe qëftë, mendoj që debati që dhe të hapet edhe për njerin edhe për qetrin amendament, dhe tjetë vlerësimi deputetve dhe vlerësim i parashtruusit të propozimit ligjit për ligjit kushtetues dhe amendamenteve, i cilje dhe duhet të vlerëson në cilën pjesë të nëmë teknikës dhe tjetë e pranushme. Për këtë arsye mendoj që sekretar parlamenti edhe nuk ndërhy në pjesën materiale të materialeve të teksteve, propozimeve që vinë, për arsye se duhet mbajt rjedhen e ecurisë punës e parlamentit dhe jo me mbajt anë të njerit apo tjetrit subjekt ose njerit apo tjetrit deputet, që për mësmela ashtu për shtypi, dhe me thënë nuk sugjeroj që unë t'jap komentet konkrete aspektin material të saj, për mbi gjitha arsyetimi apo vlerësimi më korekt që dhe jetë për gjatë debatit, mendoj që dhe mbisundue racio e asaj që ka është në kuptimin e tërsin e asaj që ka është tërsia e ligjit dhe amendamenteve, për të mund të definon këto qështje. Për disa qështje, dhe me thënë edhe kam komuniku edhe me parashtruesin, me propozuesin e amendamenteve, gjithsesi me premierin, dhe kemi marrë parapësisht që të shqirtohen amendamentet në mënyrë korrekte, që varianti më i mirë i mundshëm, i cili jep zgjidhje më të mirë të mundshme në interes qytetarëve, të jetë i implikuar dhe i implementuar në tekst të ligjit ose të amendamentit, pa marrë parasysh prej cilës palë vjen si deputet. Deputeti kanë të njëjtat drejta në parlament dhe nuk mund të paragjikohet se nëse je deputeti i LSDM-s si shumicë dhe je deputeti opozitës të jenë në standardet e dyfishtë, dhe më thërë nuk ka standard dyfishtë, po dhe vlerësohet dhe argumentohet gjatë debatit, dhe më thërë nuk kësha dash që t'ja vlerësim para prak për mos me qenë pjesë e debatit në kontekstin material, për faktin që unë do të duhet të menagjoj me komisionin dhe me seancën në kuptimin që të gjinde zgjidhja më e mire mundshme në përpilimin e tekstit për fundimtar. Alianca për Shqiptarët dhe BESA edhe para prakisht, pra para fillimit të debatit publik nga ana e qeverisë, parashtruan amendamente për çështjet etnike të shqiptarëve, pra, sidomos kjo pjesa e 20% e cila nga shqiptarët është e kontestueshme.
A mund të ndodhë ndonjë ndryshim në këtë drejtim? Çka do të mundte të jetë në kundërshtim me interesat e palës greke nëse zëvendësohet termin 20% me termin gjuha shqipe, për shkak? Nuk ka të bënë me interesat asë njënës palë, në kuptimin që e parashtrojnë një se gjënë ndoshta në dilemë interesat e palës greke e cilë do të mund të kontestohet të këtë qështje, është qështje e procedurave, në kuptimin asaj se qka është materja e ndryshimeve kushtetuese dhe piknisja e arsyes së ndryshimeve kushtetuese. Dhe në këtë drejtim, mendoj që sendet janë të përcaktume si pas rregullores që mund të ndërhyjet me amendamente vetëm në pjesët që janë lënd e vendimit për qasin e ndryshime kushtetuese dhe se nuk mund të ndërhyjet në nene tjera të kushtetuese. Dhe për këtë arsye, mendoj që debati mendoj është i arsyeshëm me u mbajti i hapur dhe me u diskutu, por në kontekstin material konkret që ka të bën, mendoj që ka dilema procedurale për mos mundësi që të hapet edhe neni 7 gjithsisht amendamenti 5 i kushtetutës i cili u miratu si amendament gjatë miratimit marrëveshjes Kornisë të Ohrit dhe për këtë arsye mendoj që debati është më tepër se politik se sa në kontekstin juridik dhe për këtë arsye mendoj që procedurat janë qartë edhe për ato që e bëjnë debatin, por gjithsesi është legjitime që të bëhet ai debat, është legale që të bëhet ai debat, vendi i duhur për të bëhet debat është parlamenti, dhe ndoshta do të jetë burim i një veprimi tashëm të mundshëm që edhe ato çështje të diskutohen dhe të definohen konform asaj që janë edhe përpjekjet të kushtimisht të aleancës dhe deputetëve tjerë që mendojnë ndryshe. Pati reagime nga ekspertë ndryshëm të kushtetutës, që qeveria po e demanton vetë veten, që në fakt për mua personalisht po shpresoj edhe për të gjithë shqiptarët, është e mirë se ardhur që në preambull u fut termi marrëveshjes së Ohrit, ndërkohë që Alianca ka dhe një amendament tjetër që ka të bëjë që me ato që në ligjin kushtetues krahas shteteve tjera të cilët me të cilat kufizohet Maqedonia të shtohet edhe Republika e Kosovës. Dhe mendoni ju që ka hapësirë edhe për çështjet e tjera të cilët janë ndoshta edhe formalitet. Të zëvendësohet termi, nuk është që... Çështja e emërtimit edhe të Republikës Kosovës me çështjen e emërtimit të nenit 7, gjithsesi amendamentit 5 të kushtetutës, kanë dallim rëndësor në kuptimin e asaj çka është rregullativa. Për faktin që në ligjin kushtetues për zbatim të kushtetutës dhe është përcaktuar për kohën që ka vlejt miratimi i ligjit kur është miratu, se Republika e Maqedonisë kufizon me vendet që i përcakton në një dy i ligjit kushtetues për zbatim kushtetues në vitin 91. Dhe aty janë përcaktuar që fqinjët e Maqedonisë janë ashtu si e që janë radhitun, Shqipëria, Greqia, Bulgaria, Serbia. Dhe edhe pse në atë kohë ka qenë federatë Serbia? Jo që ka qenë federatë, është masë nëvecimit, dhe me thë, kushtetute 91. Pa marë parasysh që Serbia ka qenë federatë. Me njohjen e Kosovës 2008 dhe me demarkacionin e vijës kufitare Maqedoni Kosovë, shtrohet nevoja që të definohet se fqi i ri i Republikës Maqedonisë është dhe Republika e Kosovës. Në këtë kontekst, dhe me thë, ligji për zbatim të amendamenteve kushtetuese ose të kushtetutës është vendi ku ajo përcaktohet, sepse në pjesën materiale të kushtetutës nuk ka askundi ku definohet se cilët janë kufit dhe me kë kufizon, po është pjesë e ligjit për zbatim kushtetutës, ku në mënyrë taksative numrohen fqinjët dhe kjo është korekte. Mendoj që nuk ka kurfa dileme dhe besoj që nuk do të ketë dileme as për deputetët tjerë që do duhet ta mbështesin atë amendament. Po besoni se do të ketë vullnet politik për t'i kaluar këto amendament? Po besoj që ka arsye reale, legjitime, legale që ajo të t'i kalohet si amendament, nuk ka të bënë me kurfa lloj politike ose politik bërje në kuptimin e asaj se çfarë pozicioni do të jetë njëri prej subjekteve ose tjetri prej subjekteve. Është çështje për cilën në kohën kur është bërë njohja e Kosovës nga Republika e Maqedonisë, Alianca për Shqiptarët si subjekt për shembull nuk ka ekzistuar, ka qenë pjesë e PDSH-s, por nuk është arsyeja ajo, konteksti ajo. Me thënë rrethanat janë ato, për herë parë ndoshta miratohet ligj për zbatim të kushtetutës mbas njohjes së Kosovës dhe është momenti që ajo të definohet
tamam si që para shef edhe kushtetuta para prakisht me fëtjinë tjerë që kanë qenë. Kosova është fëtjinë ma i ri i Republikës Maqedonisë dhe normal që ajo duhet të plëcohet. Sa Shumica është sigur të zotit Gjaferi për një epilog pozitiv deri në fund, që të tiket të sigur të 2/3 e vota, sepse këto janë ligjet të cilët sigurisht që kërkojnë një shumit të cilësuar. Sot ishte një reagim i sërishëm i VMRO DPMNE-s që e lëshoi debatin në kuadër të Komisionit për çështje kushtetuese. Nuk është kjo hera e parë që po ndodh nga ana e VMRO DPMNE-s. Po qëndrimet partijake të VMRO DPMNE-s janë e drejt ekskluzive subjektit që ta përbëjnë dhe që i takojnë. Ato dhe më thënë nuk komentohet qëndrimi i tyre, por unë mendoj që ka stabilitet në shumicën e duhur 2/3, normal që intenca është me ushtu ajo shumicë, ajo ka edhe kontekstin, themi, historik në kuptimin e saj që ka dhe jetë e ardhme e Republikës Maqedonisë me hyrje në NATO dhe në Unionin Evropian, dhe besoj që duhet të reflektojnë subjektet politike për faktin që duhet të jenë pjesë e një vendimi historik të vendit me cilën vendin e qëmë në NATO dhe në Unionin dhe hapim rrugën për Unionin Evropian. Dhe zdo men që zdo një në kontekst historik dhe qëte dash tjetë pjesë e ati vendimi edhe asaj vendim marje, u me ndoj që ka ko edhe një muj dit deri në votimin përfundimtar për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Shpresoj që deputetet individualisht të reflektojnë për këtë çështje dhe të kemë rezonin për atë se çka është nevoja për vendin dhe për qytetarët që të jenë pjesë përbërëse e kësaj historie më të re që bëhet në Republikën e Maqedonisë në kontekst të integrimit euroatlantik. Dhe për këtë arsye mendoj që do të jetë e qëndrueshme shumica, por mbi gjitha ne që jemi edhe bartës funksioneve dhe si institucione, nuk duhet me tjenë aq edhe neglizhent në kuptimin e rezervave për çdo aspekt të mundshëm që mund të ndodhë, sepse vendi, raportet janë aq të brishta që një situatë e pa përcaktuar ose e pa parashikuar mund të ketë ndikime të caktuar edhe në vendimmarrjet e deputetëve, për atë arsye mendoj që duhet të mbajmë llogari gjithë ne me sjelljen tonë dhe me veprimet tona, që mos me provoku ose mos me qenë argumenti për ndryshim qëndrimesh brenda shumicës që ekziston tani më, por ka nevojë për të rritë ajo shumicë dhe duhet me punu me e rritë atë shumicë deri në votimin përfundimtar. Prej të optimizmi deri te realja, sigurisht që ka një hapësir? Po shifni është shumë edhe nga backgroundi që kam, jetësor, profesional, optimizëm gjithnjë duhet me pas, por njëri gjithnjë për tërë dhe i të zgjidhja më e mirë, piknisin e ka nga variantet më të këqijat mundshme negative që mund të ndodhin në proces, dhe kur i eliminon gjitha aspektet negative të një procesi që e ke fillu, para prakisht dhe me thënë aspekt preventiv, atër zdo menë që rezultati është aji pritshmi dhe optimizmi është i verifikum dhe i vërtetum. Më thënë, nuk guxon njëri veç me qenë optimistë dhe me mbet në optimizmi dhe me leju mundësin që gjitha veprimet tjera për rreth ti ose për rreth që ndodhin tjenë në kundërshtim me optimizmin që ka cili do qofë pre nesh, por duhet me punu paralel që me anashkalu gjitha veprimet e mundshme që mund të kenë ndikim edhe rezultat negativ në qëndrime dhe në qëllimet optimiste që i parashtron para vetes çdo një prej nesh, po përfshi këtu edhe institucionet. Për këtë arsye mendoj që gjithë institucionet në vend duhet me pas një kujdes të veçantë me veprimet e veta në kuptimin e asaj që mos me provoku situata të papëlqyeshme në institucionet tjera. Atëherë në këtë vijë ishte edhe deklarata e sotme e zotit Sullivan pranë ndihmës sekretarit shtetëror amerikan, i cili edhe ai bëri thirrje opozitës që të merr pjesë dhe që në mënyrë sa më tepër numerike që të jenë me votë për ndryshimet kushtetuese, por kjo i mbetet të shifet sepse faza finale për votimin e ndryshimeve kushtetuese është janari, 9 janari. Do të filloni më 9 janar seancën e fundit e keni caktuar për mandat 9 janar? Gjithsesi se seanca është e caktuar për me 9 janar, se për po të mos ishte ashtu nuk të kishte mundësi që sot të fillonte edhe seanca e komisionit kushtetues, sepse janë të ndërlidhur afatet njëra me tjetrën. Në këtë drejtim, me thënë kohën e durë, në momentin që unë kam marrë tekstin e amendamenteve mbas së shqirtimit publik nga qeveria, që korespondonte me 11 dhjetorin, njëti moment
materialet ju e kam shpërndarë deputetëve dhe në të njëjtën moment kam bërë konvokimin e seancës plenare për 9 janar, që për të respektuar fatin kushtetues gjithsesi me rregullore që parashifet jo më vonë se 30 ditë para se mbahet seanca plenare, duhet me distribuar materialet përkatëse deri tek deputetët që të kenë mundësi edhe në afat të duhur, siç është e përshkruar, që për tekstin e amendamenteve deputetët kanë mundësi të parashtrojnë amendamente deri 8 ditë para mbajtjes së seancës plenare, që për arsye të festave korrespondon që dita e fundit e punës jetë 31 dhjetori dhe për atë arsye 31 dhjetori është edhe dita e fundit kur deputetët do të kenë mundësi të parashtrojnë amendamente në tekstin e amendamenteve që i ka kthyer mas shqyrtimit publik qeveria. Dhe siç thash më parë, për tekstin e ligjit kushtetues për zbatim të amendamenteve kushtetuese, afati për parashtrim të amendamenteve ka qenë deri me 15 dhjetor, që korrespondon me shtunën që kaloi, dhe afat është përmbyllur. Ne sot kemi filluar debatin siç tham edhe më parë, dhe do shqirtohen ato amendamente. Amendamentet në tekstin e amendamenteve do shqirtohen në vetë seancën plenare, ku do të bëhet shqirtimi i përgjithshëm i tekstit amendamenteve dhe shqirtimi i amendamenteve dhe votimi i tyre. Dhe me atë si procedurë përmbyllet edhe akti i miratimit të zonjë amendamenti 1 për 1 veçmas, siç përsërita pak më parë, siç thash, mundësia kohore, kozgjatja e debatit për çdo një amendament, si në komision tani, si në seancën plenare, si mundësi është që zgjasë më shumë, jo më gjatë se 3 ditë, nëse llogarisim 4 amendamentet, jo më gjatë se 12 ditë nga 9 janari mund të zgjasë, në më thënë, debati i përgjithshëm dhe shqirtimi i amendamenteve dhe me atë të përmbyllet. Por duke ju referu praktikës paraprake të debatit në komision dhe në seancën plenare të tekstit, të draft tekstit të amendamenteve, korespondon me faktin që nuk do ketë më shumë se 3 ditë debat për tekstin e amendamenteve dhe për amendamente dhe me atë të përmbyllet diku deri me 12, eventualisht deri me 15 janar, përmbyllet akti i votimit përfundimtar të të gjitha amendamenteve dhe miratimi i ligjit kushtetues. Siç dihet, sipas rregullores dhe kushtetutës, ligji kushtetues për zbatim të amendamenteve nuk obligohet që t'i drejtohet kreut shtetit për dekretim. Kjo ishte edhe pyetja ime e radhës. Po, supozoja që do të jetë një nga pyetjet, për atë arsye edhe e theksoj kur veç jemi te tema aty. Më thonë, nuk është nevojshme që të dekretohet edhe nga kreu shtetit, por si vendim i parlamentit, ajo vetëm se shpallet, dhe më thonë, nga zetë zyrtare, dhe me atë përcaktohet hyrja në fuqi e amendamenteve, faktikisht zbatimi i kushtetutës me ndryshimet që pasojnë. Dhe nga jo ko, në fakt, fillojnë të rjedhin afatet e implementimit marveshjes nga pala greke, e cila ka për obligim që të ratifikon marveshjen dhe të ratifikon në protokollin për aderim në NATO të Republikës së Maqedonisë, dhe me atë të përmbyllet dhe hapet procesi i ratifikimit në gjitha vendet tjera antare, në 28 vendet tjera antare. Unë sekretar parlamenti jam në komunikim me gjitha parlamentet e vendeve antare të NATO-s, dhe gjitha të sugjerojnë që në momentin që Republika e Greqisë ratifikon protokollin, me radhitja ato në mënyrën dhe në kohën më shpejt mundshme do të bëjë ratifikimin e protokollit që të mundet deri në fund vitit. Raporti për protokollimin në gjitha parlamentet e vendeve anëtare i adresohet Washingtonit dhe Kongresit atje për faktin që vendi ku ruhen këto sende si themeltare dhe nismëtare është Washingtoni dhe për këtë arsye i adresohen atje dhe Kongresi është i fundit si parlament i cili e dekreton në fakt e ratifikon marrëveshjen për ratifikim ose protokollin për antarësim dhe me atë përmbyllet procesi ratifikimit në gjitha vendet antare dhe bëhet inaugurimi vendit antar të ri. Më thënë, këtë duhet përmbyllet i gjithë këtë proces. Me që thatë se keni komunikime atëre, sa nga pjesa apo pala greke është sigur që marrëveshja e prispës do të miratohet edhe në parlamentin grek? Sepse ka zërat të ndryshme që ka apo nuk ka shumit, zotit Cipras atje? Nëse u referohemi situatave atë që shofim prej mediumeve, dhe me thëve dhe ka kundërshtime, si kur që ka kundërshtim këtu për vlerën ose për nivelin e asaj që ka duhet përmbushe marveshje, zdo men që është legjitime legale që me pasë dhe me ndy ndryshe për gjdo qështje. Sinjale që vim nga atje, sigurën që kanë shumicën e duhur për të mund të ratifikohet edhe marveshje dhe të ratifikohet protokolli për aderim në
për ftesë, më thënë, për ndërsim në NATO, dhe me këte mendoj që edhe kontakte që i kemi me përfaqësues të subjekteve që bëjnë shumicën atje, sinjalet janë që është e siguruar me shumicën e nevojshme dhe se pritet, do të thotë, përmbyllet procesi këtu tek ne dhe më njëherë të futet në procedurë në parlamentin grek, sipas procedurave aty dhe ajo procedurë zgjatet diku më shumë, jo më shumë se 3 ditë, do të thonë, mundësi debati dhe për këtë arsye mendoj që shpejt në momentin kur të jetë konvokuar mbas festave të Krishtlindjes, seanca e parë parlamentare në Greqi mundet edhe përmbyllet këtë proces. Po. Atëre, mbas kësaj do doja të flisnim pak për trupin interparlamentar i cili u formua për pajtim nacional, i cili po punon në tre segmente, por pjesa më diskutabile ishte trupi i pajtimit që sot i dha dritë jeshile ligjit për amnesti i cili u miratua me 95 vota për. Kush nuk votoi, zoti Xhaferi? Është në lista e votuesve. I referohem asaj që ligji për amnesti pra tregon se kush nuk duhet të amnestohet. Prandaj ju pyes kush nuk votoi tani. Shtosh, ata që nuk votu nuk kanë qenë prezent. Ata që s'kanë qenë prezent ose kush ka qenë prezent nuk ka votu në kontekstin e numrave dhe emrave është publike për faktin që lista e deputetëve në momentin e votimit me njerë bëhet publike në vefaqet të parlamentit dhe realisht ju them unë nuk e kam shqirtu në kontekstin të emër për emrit për me bë statistikën se kush me emër ka votu, kush nuk ka votu, është çështje e hapur që çdo një që ka interes me futje në faqe të parlamentit mundet me e pa individualisht çdo një një kush ka votu, kush s'ka votu, ose kush nuk ka qenë prezent, dhe me thë se gjitha elementet i ka raporti i listës deputetve se në momentin se si kanë votu, kështu që unë nuk mund t'ju them në aspekt me emra, e di që deputetët e aliancës nuk ishin mrenda dhe nuk kanë votu, ato janë deklaru edhe para prakisht nuk do të mbështesin ligjin, që që është publiki, dhe me thash, politik në punime të nështë. Në më thash, qështje publiki nuk është qështje që e them unë ose nuk e them unë këtu, para jush ose para publikut, është qështje që publiki ka qenë dhe publiki është për mes faqës së parlamentit, që që nuk ka dilemë për atë edhe nuk ka komente dhe s'duhet pse me e komentu, ka votu apo s'ka votu. Në fakt deputetët janë të lirë për të vendosë individualisht në mënyrën dhe për mënyrën se si votojnë dhe pse votojnë, sepse nuk duhet të jenë ndikum zaten edhe kushtetuta edhe rregulloria e punës atë va siguron si deputet që të jenë të lirë për vendimarrjen brenda parlamentit, se për atë edhe nuk përgjigjen, domethënë penalisht, politikisht nëse kanë vepruar themi në kundërshtim me pritjet e tyre, në proceset zgjedhore, qytetarët janë ato që do bëjnë vlerësimin përfundimtar se kanë vepruar mirë apo nuk kanë vepruar mirë. To janë çështje për të cilat nuk besoj dhe nuk mendoj që duhet me qenë temë e debatit në kështu rastesh ku duhet në qytetarët informohet për çështje tjera, për faktin që thash mënyra e votimit dhe për çka dhe përcaktimi i deputetëve si ka qenë është publike, nuk ka nevojë dikush me potencuar në aspekt themi taksativ. A ishte pak sa i përshpejtuar, zoti Xhaferi, vendimi i kuvendit për të formuar një trupi të tillë i pajtimit, për të përpiluar një ligj të tillë për amnesti dhe të kalojnë në mënyrë të përshpejtuar, me procedurë të përshpejtuar. Pse shpejtuat kaq shumë? Po, shihni se tash puna e parlamentit është e rregulluar me rregullore. Dhe përderisa është konform procedurave të parapamë me rregullore dhe me kushtetut, nuk mund të thuhet që sendet janë të përshpejtuara. Nevoja për pas një qasje të tillë ka qenë imediate dhe politika është ajo që në kontekst ky është rasti ku tregohet që në politikë shumë herë nuk duhet me shpejtu me veprimet sepse duhet me qenë me u tërheq për atyre veprimeve. Si pasoje bisedimeve ndër partijake që janë bërë gati tanë vitin mas një vjetë gjysë gati prej ndodhive të 27 prillit, konstatimi përgjithshëm ka qenë se situata më nuk mund të shkon me atë ritëm të raporteve ndërnjerëzore brenda deputetëve dhe brenda subjekteve politike, sepse veprimi individual i çdo një deputeti kundrejt tjetrit në relacion të debatit që bëhe, reflektohet edhe në raportet qytetarëve jashtë parlamentit, dhe me thënë edhe në jetën e përditshme. Dhe me atë themi vetëdijsim të veprimit dhe veprimtarisë së deputetëve, ideja ishte që duhet spari me bë grup interpartiak
parlamentar, i cili do të fillon procesin e themi pajtimit përgjithshëm, qoftë ndër partijak, qoftë ndër qytetar, pa dalim përkatësie, për faktin se reflektimet janë të ndërsjellë. Debati që bëhej për shembull në protestat para 27 prillit që i para prillit dhe debati që bëhej në parlament kishte një lidhshmëri ideore në kuptimin e ndikimeve. Vokabulari i njënit ndikonte te veprimi i tjetrit dhe vokabulari i tjetrit në parlament ndikonte në sjelljen e qytetarëve, dhe ajo rezultet ketë një veprim që ndodhi me 27 prill. Si a ishte ky parimi vetëm mbi të cilin u formulua një kulminacion si akt juridik? Ndoshta ka qenë kulminacion i raporteve ndërnjerëzore brenda parlamentit dhe çdo mend që me nismën që u bë mes deputetëve u themelu grupi interparlament partijak për të mund të vi deri në një zgjidhje të mundshme. Unë them edhe para praktikisht e kum thënë, me atë veprim, do me thë, parlamenti ka hes një vije shumë të brisht, hon, mes të drejtës dhe nevojës politike, sepse vendi ka edhe nevoja politike për zbutje të vokabularit dhe të raportit ndër politik, ndër partijak, mrenda subjekteve, por ka nevoje edhe për zbatim të drejtësis konform asaj që ka duhet tjetë e drejta e pushtetit gjithësor të jetë i pamvarur në vendim marje. Dhe postulati kryesor i ligjit është që nuk mund të amnistohen ata që kanë qenë, themi, ideator, organizator, urdhërues dhe zbatues praktik të dhunës të mrenda parlamentit, por njerëzit që kanë qenë të morun me masën dhe nuk kanë përdor dhunë, a për faktin si akt i futjes brenda godinës parlamentit është i sankcionuar, dhe me thënë si vepër penale, janë aspektet më të lehta që me liruat pjesë qytetarëve për faktin që ato edhe kanë kuptuar gabimin që kanë bë, dhe është njerëzore me pas mundësinë edhe me fal në disa kontekste, por jo gjithçka me fal, siç thash që nuk mund të falen, them, ideatorët, organizatorët ose urdhërusit dhe zbatuesit e gjitha asaj dhune që ndodhin në parlament. Dhe për këtë arsye mendoj që është një vije holdje teh impret në mbi të cilin parlamenti është duke hecë, edhe besoj që te kalimi i kësaj dhe të mundëson që edhe parlamenti edhe institucionit tjere të kemi qasje krejtësisht ndryshe tani e të tje për gjitha aspektet e ndodhive dhe asaj që ka është politikë bërje brenda institucioneve përfshi edhe parlamenti. Një vendim politik i zemërgjërsis do të soja për t'i falur, por amnestohen nga faji që e kam bërë? Po unë nuk besoj që amnestojnë nga faji që kanë bërë, sepse çdo njëri prej tyre individualisht do të duhet i drejtohet organit përkatës për ta realizuar të drejtën. Për faktin që do t'i drejtohet organit në një farë mënyrë ai pranon edhe fajin që ka bërë dhe kërkon falje për atë punë që ka bërë, përderisa i drejtohet organit përkatës për të qenë i falur. Dhe në këtë drejtim, përsëri them, politika është çështje për cilën njëri kur do merret me të duhet me pas gjitha aspektet e pasojave, sado që është, themi, pozitive bërja, politik bërja, por ka edhe aspekte negative të vetë dhe ka momente ku njëri duhet me gëlltit shumë qka për të mund tjetë interesi qytetarëve në përgjithësi para gjithë qkaj asaj qka është personale, si në gjësi e jo në personale, pa morë parasysh pasojat që kemi përjetu, dhe me thënë, e gjithë kemi tjetë përfshim në të pasoja, dhe normale, ku do qoftë falja është si element edhe i njohur në çdo aspekt, por edhe porosia për mos me harru është e njohur që nuk guxon me harru asnjëherë atë që ka ndodhur për mos me u përsërit. Sepse proverba popullore thotë, ai që harron rrezikon që shpejt edhe ti përsëritet për bile edhe më keq ajo që i ka ndodhur një herë që e ka harru. Zaten ai ishte ky çmimi do të çaferim, që duhet paguaj. Çmimet nëse i referohemi historisë nuk janë larg konteksti i pasojave të luftës ditë botënore, ku 5 vite, 6 vite mbas luftës ditë botënore, di popujt më të mëdhej evropian që ishin kundërshtarët më të mëdhej mes veti francez dhe gjerman, erdhën përfundim politik, se duhet me falë njëri tjetrin, por mos me harrua atë që ka ndodhur, dhe duke mos harrua atë që
ka ndodhë, ka ndërtu një sistem evropian për cilin ne gjithë aderojmë me qenë atje. Do të thënë, këto janë çështje për cilat edhe për cilave është dashur me mësuar me kohë. Fatkeqësia është që si Ballkan jemi para predikum që të mësojmë në lëkurën tonë, mbi lëkurën tonë, dhe kjo është e keqja e mësimeve, sepse në vend që të marrim mësime për asaj që ka ndodhur në kalume, ne kemi lejuar që të përsëritin të sendet të kalumes, dhe për atë arsye mendoj që të falurit është akt i lartë, edhe njerëzor, edhe moral, edhe etik, por mbamendja është paralele me këtë veprim, që për mos me ndodhë, si që thash edhe njerë, të përsëritin aktet të tila. Teoretikisht, kush ka të drejtë të kërkoj amnesti, apo amnestohen deputetet e VMRO dhe PMNE-s? A është kjo një lloj kushtëzimi i tetëshes, së pavarur që doli nga VMRO dhe PMNE-ja, për ndryshimet kushtetuese? Po shqipisht është e drejta, është e çdo njeri që mendon se ka nevojë të bën nismën për kërkim falje ose amnestie në institucionin përkatës. Institucioni gjithësor do jetë ai që do vlerëson mbas argumenteve dhe probave që i ka në procedurë, se a mundet apo nuk mundet dikush tjetër i amnestuar. Këto janë çështje për të cilat janë të ndërlidhura në përcaktimet e normave ligjit që i parashë. Për atë arsye edhe është lënë që kërkesa të jetë individuale, sepse çdo njeri që mendon se nuk ka faj, do të drejtohet organit përkatës për të mund edhe në atë procedurë të tregon pafajsinë e vet, por nëse pushteti gjithësor vlerëson si, të kundërtën, besoj që nuk do mund të përfshihet. Si është e mundur të dëshmohet se ndonjë deputet i VMRO dhe PMNE-s është i pafajshëm në momentin kur ende në gjykatën në gjykatat e vendit, po është procesi aktiv për 27 prillin, pra ka edhe akt vendime gjyqësore. Ende nuk ka akt vendime, kjo... Landën 27 prillin nuk ka akt vendime finale, janë në mbarim procedurës, fjalët përfundimtare me sa duket. Sa do të ndikon ligji për amnesti tani në fjalët përfundimtare të gjyqësorit, sepse ende është në procedurë lënda për 27 prillin? Nuk besoj që do të ketë ndikim rënësor ligji, po që se nuk mund të vërtetohet ndryshe për asaj që kanë qenë argumentet në proces. Se shumë nuk du t'i komentoj procedurat gjithësore për faktin se do të futeshe në kompetencat e gjithësorit, mi gjitha po, ligji jep mundësi. Me miratimin e një ligji të këtil, a nuk do të thotë kjo se jo a priori pengon, po ndikon në punën e gjithësorit, po ndërhyn në punën e gjithësorit. Jo a priori, do t'ishte ndërhyrë si kur kuvendit kështë provë ligj me cilin dhe të kishtë amnestit për gjithshme dhe ndërpritëshin gjitha procedura. Ligji vetëm se jep mundësi ati që ndjehet i pafajshëm, mund të i drejtohet institucionit për katës gjithësor që të bindë argumentet. Nëse argumentet që ndryshe, është kompetence gjithësori që të vendose si ashtë. Pra ndaj u pyeta, a janë të kushtëzuara ndryshimet kushtetuese? Nuk besoj që janë të kushtëzume. Sështë nuk mund të unë të trajtoj si kushtëzim për faktin që janë çështje e bisedimeve të përgjithshme që janë bërë në trupin për pajtim, dhe nuk besoj që mund të jetë në sferën e kushtëzimit. Tishtë e kushtëzima i dhe bërë që në fillim para se të miratohet vendimi për qasin në ndryshime kushtetuese dhe të këshin kushtëzu aty. Më thënë, kanë pas mundësin me kushtëzu atje, pse duhesht të mërtë në fazën e fundit me kushtëzu. Më thënë, janë sende për cilët burojnë nga trupi për pajtim, edhe duhet me pranu si tim. Besoj për sëritem. Trupi për pajtim me sa e mbaj mend, unë u formua dikundi ka mesi i tetorit, në momentin kur po bisedoj për ndryshimet kushtetuese, dhe dy deputetet në kohë kur nuk të i të cilat ishin në arrest të pijak, u liruan në ditën kur votoheshte jo, me 80 vota. Trupi për pajtim është me lu, pasi është miratu vendimi për qasje në ndryshime kushtetuese. Me gjitha të paraprakisht patën takime dhe me kreun e qeveris me zotin Zajt në parlament. Qështja e komunikimit është qështje tjetër. Normale është që ajë që duhet sigurohë shumicën të bënë takime, bënë bisedime, e cilin do qoftë, ato takime janë publike edhe me opozitën. Më thënë nuk justifikohet fakti se kam pas takime, për është qështje kushtëzimi. Si do qoftë është e drejt individuale, çdo njëri për tyre që vlerëson se ka nevoj të mbështetit në ligjin, ti drejtohet organit përkatës gjithësori, cili dhe duhet të verifikon kërkesën e tyre. Nuk është me automatizëm i amnestuar çdo një për tyre. Sa propozuesi në këtë drejtim, zoti Xhaferi, e ka pasur të vështirë të bëj harmonizim nga njëra anë
të sankcionohen personat përgjegjës dhe nga ana tjetër sigurisht të sigurohen amendamentet. Çështja tani po del se këtu që propozues është vetë kryeministri Zaev, sepse e tha edhe në seancë plenare që është i gatshëm që të falë. Dhe pastaj falja u transferua në ligj për amnesti. Ofroj mundësinë për po si mund të falen ndryshe gjërat pa ligj për amnesti? Po falja dhe amnestia e përgjithshme nuk janë njëjtë. Nuk kanë pasojë të njëjtë. Amnestia e përgjithshme ka pasojë rrjedh se për gjithë procesin dhe në cilën do të qoftë fazë që të jetë procesi ndërpritet dhe s'ka më lënd. Falja në këtë mënyrë jep mundësinë ata që vlerësojnë se nuk kanë faj, atë ta verifikojnë në procedurë atë ku është procedura. Sa ky proces i vendos në një pozitë pa barabart kryerësit e veprës. Ai që ka realizuar nuk do të dënohet, pra do të amnestohet, kurse do të dënohen kryerësit, porositësit, ekzekutuesit. Tani do dënohen ata që janë ideator, organizator, urdhërues dhe ekzekutor. Në dhush. Stash kush ku takon, është punë e gjithësorit ta verifikon se kush ku e ka vendin për gjithë atyre që drejtohen gjithësorit. Po, me gjitha të faktori ndërkomtar kërkoj që përgjëtësi për 27 prillin, që duhet të përgjigjen të gjithë kryerësit e veprës penale para drejtësisë. Të mos harojmë edhe deklaratën e fundit të zotit Timonie për fundjavë, që thotë se duhet amnesti, po kjo duhet të impenjohet nga të gjitha palët. U impenjohet nga të gjitha palët, u votu u ligjit nga të gjitha palët, 95 votë. Edhe pse palet, para prakisht VMR-ja doli dhe tha se kjo është një amnesti selektive dhe nuk është drejtësi, por është pa drejtësi. VMR-ja me propozim ligj para prakisht kërkoj amnesti për gjithshme, propozim ligj i cili nuk u miratua në parlament, më tha nuk u mbështet dhe nuk u fut në procedurë, nuk u vazhdu procedurat. U hodh si iniciativë, dhe më tha si ligj, si propozim ligj. Dhe dalimi është aty, dhe më tha. VMR-ja e kuptoj që në kuptimin politik duhet me bë akuza, me arsyetu ose me justifiku vetëm për faktin që ka mbështet ligjin për amnesti në forma si që ka miratu tash parlamentit. Të ishin të qëndrushëm në përcaktimin se me çdo kush duhet jetë amnesti e përgjithshme, e dinin që nuk kanë mbështetje për atë punë. As prej deputetëve, as prej parlamentit, as prej asnjë institucioni vendor, por edhe prej faktorit ndërkombëtar. Konteksti i përcaktimit për amnesti në formën si që pra shef ligi që umiratu sot, në thej ka postulatet e mundshme që të mund bëjt një selektim i buti atyre që janë gjithë rasisht aty, më thamë, i ka morë, themi, ana. Atere, pëse nuk u lejua që njerë të përfundon procesi gjithësor, të shpallën aktë vendime dhe pastaj të jepet një amnesti? Procesi është në momentin e fundit ku duhet të shqiptohet fjallet përfundimtare. Në mësë si procedur, procesi është në bilu sa i konjurit në verifikimin e fakteve, argumentimin e gjitha saj, që ka që procedura hetimore, gjithësore dhe e verifikimit të fakteve. Kështu që në atë kontekst, më thënë, është e përmbyllë me procedura. Nuk ka ndikime ansore, themi që të ndikue teksti i ligjit në vendim marjet mundsh. Pra ta është gjdo një që... Në vendim për rikualifikim të veprës, për shembull. Gjdo një që dë drejtohet, do vlerësohet institucioni përkatës se ka apo nuk ka elemente apo argumente për të bë rivlerësim ose ritrajtim të lëndës. Kjo është dalimi. Zoti Xhaferi, ky ligj tani kur pritet të hyjë në fuqi, duhet të dekretohet nga ana e presidencës. Sipas normave në afat për 7 ditëve nga momenti që i adresohet kryeu të shtetit, duhet të dekretohet nga ajë dhe të shpallet nga zyrtu zyrtare. Çfarë nëse ndodh që nuk e dekreton presidenti i shtetit edhe këtë ligj për amnesti? A mund të ketë ndonjë ngecje në drejtim të procedurave për ndryshimet kushtetuese? I rikthehet parlamentit dhe rivotohet me shumicën që e kërkon minimum parlamentit për votim të dyfish, të sërishëm. Edhe pse tash i ka marrë 95 vota, po nuk është nga opusi i ligjeve që votohen me 2 tretët, formalisht kreu i shtetit mund të vendosë që mos me ratifiku, mos me dekretu, në aspekt formal, që është mundet të vendosë.
aty është bë praktikë ajo punë, kështu që nuk na kishte habit po si e se vendosë ashtu. Dhe i rikthehet parlamentit dhe do zbatohet edhe do ndjeket e njëjta rrugë si me dy ligje tjera që nuk janë të dekretuar prej tij. Pra, mbasi që ligji të hyjë në fuqi, atëherë të gjithë kanë të drejtë që të kërkojnë. Ai që mendon që ka nevojë të kërkojë. Po. Dhe a përfshihen këtu deputetët, dy deputetët e VMRO dhe PMN, sa do të amnestohen ato? A të përfshihen drejtën për të kërku mundësi, a do të zbatohet apo jo, është çështje e gjykatës. E gjykatës, a gjithë çka ka elemente në procedurë që ka qenë gjyqësore. A është i komplikuar, e kuptoj që në aspekt teorik dhe praktik është i komplikuar, do të thonë. Është komplikuar dhe sigurisht që ka hapur dilema. Është rëndë që qytetari rëndom që nuk e ka profesion, do të thonë, fushën e sferën e realisht po ju pyesi si njoh si mirë i procedurave, të gjitha procedurave në kuvend, pra jeni me një përvojë të gjatë në parlament. Çfarë do të ishte më e pranueshme në këto momente për proceset integruese të Maqedonisë, por pa një ligj për amnesti, çfarë do të ishte më e pranueshme sipas jush? Një ligj i tillë për amnesti, një ligj i përgjithshëm për amnesti, që do të përfshinte ndoshta edhe proceset e tjera që sigurisht që ligji i përgjithshëm për amnesti nuk vinte parasysh. Se nuk... Në aspekt procedural apo në aspekt procedural se nuk mund të përfshin. Po nëse gjithçka po ndodh për interesat e shtetit, pa qoftë edhe një ligj i tillë për amnesti që prodhon efekte juridike. Atëherë pse nuk u mor parasysh që të bëhet një ligj më i përgjithshëm? Keni vepra individuale dhe keni vepra kolektive. Se cila vepër kolektive ka piknisin dhe ka argumentin shkasën e vetë, dhe nuk mundet me një shkas të futë. Është logika ime juridike, nuk e flasë juridikisht, është se nuk mendoj që jam ekspert juridik për të vlerësu këtë aspekt, por në kontekstin e përgjithshëm, më tha, për asaj që ka përfshihet, është çështje mbi bazë veprës, se si kvalifikohet vepra, ashtu edhe bëhet falja apo amnestia në kuptimin e përgjithshëm. Dhe për atë arsye mendoj që nuk mundet me një ligj përgjithshëm të merren parasysh gjitha veprat që kanë ndodhur për periudhën cilën më përfshit, cilën periudhë më përfshit. Do thonë janë dilemat në kuptimin nomoteknik se si do të definohet një çështje e tillë e përgjithshme. Por çdo moment që për çdo një akt, qoftë ai individual apo kolektiv, ka procedurët para pame se si mund bëhet. Aktet individuale, nëse kryesi i veprës është individ, me ligjin për falje, është para pa procedura, në çfarë procedure individualisht mund kërkohet falje, pre institucionit për katës, me ligjin të këne, ai që mund të falje mbi bazë të kërkesave individuale është kreu i shtetit, si kompetencë e ti që është kushtetuese, por në procedurën e para pame e cila iniciohet nga vetë pala, për mes Ministrisë Drejtësisë, komisioni veçantë i cili bën vlerësimin e kërkesës së personit që kërkon falje dhe i adresohet kreut shtetit me gjitha argumentet se dikush e meriton apo nuk e meriton të jetë i falur. Për aktet kolektive që janë, ato janë përsëri çështje tjetër që nuk mund të shkon në procedurën individuale siç është parashkrimi para prakt, do të thonë individual kërkesës, pa mund ta bën me ligj parlamentit. Do të thotë çdo një rast duhet të jetë akti veçantë juridik me cilin dhe të regulohësht e punë. Me që përmendet aktet individuale, atëra mund të priten në ligje të reja për amnesti, si të them, edhe për proceset të tjera. Nëse ka vlerësim që ka nevoj për atë punë, pse jo, procedurat ligjore, dhe me thëmë, institucionet përkatëse që kanë kompetenca për nismën e akteve të tila, si mas kushtetutës, dhe me thëmë, për shkaj çdo një deputeti ose grup parlamentar, kompetencë për të iniciu normë ligjore kanë qeveria, grupi deputetve dhe 150.000 qytetarë me nënshkrimet të cilet përcaktojnë përfaqësuesin e tyre për të bërë nisma e një procesi të tillë dhe ajo ka se cila prej kësaj ka procedurat e përshkruar me parlament me çfarë procedure realizohet dhe zbatohet deri në fund derisa nuk vjen në fazën përfundimtare për të hyrë në fuqi. Formalisht, do të thotë ekziston mundësi çdo një të iniciojë një çështje të tillë. Nëse është qytetar që inicion, duhet me mbledh 150.000 nënshkrime, nëse është qeveria, nëse bën ashtu vlerësimi që ka nevojë për një qëllim shumë më të gjerë dhe më të gjatë, më të nevojshëm,
të mundet të inicion një çështje të tillë, ose deputeti, grup deputetësh i cili duhet siguruar shumicën për të mund t'i kalon propozimin. Kjo është çështja e procedurave. Deri në fund të vitit kalendarik kanë mbetur më pak se 2 javë. Dhe çfarë ka në itinerarin e kuvendit për sot? Duhet të mban edhe komisioni të fillon komisioni për emërime, ku do duhet të emërohen edhe antarët e ri të komisionit për antikorrupsion. Ka disa... Dhe këtu u anulua për shkak se pritet miratimi një ligji të ri që mos të jetë i politizuar si që ishte deri më tani komisioni për parandalimin e korrupsionit. Po çfarë tjetër në itinerar ka dhe a keni kohë të mbërini deri në fund gjithë ato që e keni paraqitur për këtë vit? Shifni, është parlamenti ka dalë me vendim për shpallje të thirrjes për antarët të antikorrupsionit dhe për disa trupa qirë regulator. Qytetarët që kanë vlerësu se përmbushin kushtet për të konkuru, kanë konkuru, dhe Komisioni për Emërime dhe Zgjedhje ka për obligim të bënë selektimin e tyre dhe në komision të përfshihen kandidaturat dhe të bëhet përzgjedhja personale, dhe me thonë, e kandidatëve që plotësojnë kushtet dhe t'i adresohet parlamentit si propozim vendim për përzgjedhje personale. Dhe ka disa prej trupave regulator që i zgjedh parlamentit që duhet të plotësohen, si që është auditi shtetëror, dhe me thonë nuk është i zgjedhur, disa komisione tjera që kanë bënë me mbrojtjen e lirive dhe drejtave, qoftë grup moshave të fëmijëve ose institucionet tjera, antikorrupsioni si shtatë. Qeveria ka erdhë me propozim ligj të ri, në cilin ligj përfshihet edhe ligji për mbrojtjen nga sfera interesi, dhe konflikti interesi. Më thë janë dy ligje të ngërthime me një propozim ligj të ri. Si mas procedurave, nuk dhe mund të arrijet miratimi i ligjit të ri deri para shpalljes zgjedhjeve presidenciale. Po edhe si kur të përshpejtohet procedura që deri në shpalljet zgjedhjeve të miratohet ligji, nuk dhe arrijet që shpalljet bëhet para shpalljet zgjedhjeve. Dhe dhe të vim situatë që përderi sa shpalljet zgjedhje presidenciale, nuk dhe mund të bëhet edhe për zgjedhja e trupave regulatorë ose komisioneve, si kur që nuk mund të bëhen edhe punësimet konform me kodit zgjedhor. Për këtë arsye unë konsideroj edhe qeverin, edhe deputetët, të ketë zgjidhje kalimtare që komisioni konkret që e përmendet, komisioni antikorrupsion, të zgjidhet mbi bazë normave të ligjit të vjetër, në kohë kur të miratohet ligji i ri, në normat kalimtare me u sankcionu statusi i kësaj përbërje të komisioni, dhe të lejohet që të mbarojë mandati tyre me ligjin e vjetër, ose dhe të jepet mundësia që edhe njëherë të konkurren si mbas regullove të ligjit të ri. Dhe të këto janë çështjet që mund t'i kapërcen në parlament. Në aspekt procedural, në asë një mënyrë nuk dhe të mundet në procedurën e regull që është lishu ligj. Një ligj i cili ndërthen dy ligjën vete, nuk është e duhur dhe nuk është e preferueshme të shkon procedurë të shkurtuar me një ligj që ngërthen dy ligjet, më thënë ligjin për antikorrupsion dhe ligjin për pengim të konfliktit interes. Dhe nuk mund të jeni me llogaritë atë ligj me shumë procedurë shkurtuar, se duhet me mëri, nuk e di deri ku. Po edhe sikur të jetë procedurë shkurtuar, përsëri afatet janë tilla që nuk mbrihet deri në shpalljet zgjedhjeve të zgjidhet me kushtet e reja Komisionit Antikorrupsion. Vlerësimi im ka qenë që ma arsyeshme është që të zgjidhet Komisioni Antikorrupsion me ligjin e vjetër, që për nevoja të procesit parazgjedhor dhe komplet opusit të veprimtarisë që ka Komisioni Antikorrupsion, të jetë funksional, derisa nuk miratohet ligji i ri, se sa me ngel në gjithë këtë periudhë, deri në mbajtjet zgjedhjeve presidenciale mos me pas komision. Mirë, po çështje e vendimarrjes në grupet parlamentare, nuk janë marrë vesh për zgjedhjet personale që janë propozimet dhe nuk ka erdhë deri te unë propozim vendim. Shtash edhe sikur të vijë propozim vendim, duhet me pas seancë veçantë për zgjedhje, janë sende për cilët afati kohës, është nuk është e preferueshme edhe parlamentin me shëndru në një
trak fabrike ku veç me lëshu materialin edhe me dalë, nuk e di çka me dalë atje. Duhet me dalë ligje, duhet me dalë vendime, nuk dalin atje. Themi kushtimisht tulla, po i lëshon materialin në trak edhe hecën. Dhe janë sende për cilët duhet me mbajt llogari, u mbaj llogari për atë çka është niveli dhe interesi i institucionit parlament për të mund të mbaj pozitën që e ka parlamenti. Për ndryshe, po e lëshojmë, atëherë do të bëhet parlament si kur që ka qenë para praktisht dhe do të vinë në situatë që pa pëlqyshme si kur që kemi qenë. Unë kanë thënë që në fillim, sa do pak, maksimum bëj përpjekje që nivelin dhe rolin e parlamentit të mbaj konform asaj që ka rolin dhe pozitën kushtetuese, ligjore, pa, duke i respektu gjithë pushtetet tjera, pa mos ndërhi në pushtetet tjera. Keni mund të shifni që gati si në asë një për deklaratëve të mija, nuk kam vlerësime, them, asë partijake që të partisi të akoj, ose politike që ngërthen luftën me zdi subjekteve politike, por e mbajt gjithë një vijes neutraliteti që të mundem të jem gjithë përfshirës në zbatim të asaj që ka është roli i parlamentit, dhe për këtë arsye mendoj që unë për vete jam i vendosën që të qëndrojnë këtë linjë, sepse mendoj që është mënyra më e mirë për me rujt pozitën e parlamentit në atë që ka e përcaktuar dhe kushtetuta dhe ligji. Komisioni interparlamentar apo trupi interparlamentar i pajtimit dhe integrimit para së gjithash përveç ligjit që përpiloi për amnestin, do duhet të punon edhe për ligjet reformatore të drejtësisë, ku mbeti këtu dhe ligji për media që është në kuadër të këtij trupi. Informatet e mija flasin për faktin që një grup ligje nga sfera jurisprudencës tani më është i harmonizuar dhe i janë drejtu parlamentit. Është duke punuar në grup ligjin e ndryshimeve dhe reformave të administratës. A ishin të parapara ato që kalojnë deri në fund të vitit, zoti Xhaferi, apo nuk janë? Janë në procedurë të rregull, nuk është. Ato janë të parapara me përcjell procedurën, procesin e screeningut që kanë të bëjnë me Unionin Evropian dhe me fillimin e bisedimeve me Unionin Evropian. Kështu që koha është e duhur që në procedurë të rregull të mund të futen siç kanë ardhur në parlament dhe punohet në një prej grupeve që punon në kontekst të asaj që është tekalimi i dallimeve në ligjin për mediat, ku do të duhet edhe i njëjti të vjen në atë grup ligjeve. Dhe unë mendoj që për atë grup ligjeve të kemë seancë të veçantë vetëm me ata, se shumica e tyre janë me nevojën për votim me 2/3. Kemi siguruar që opozita do t'i mbështesë, domethënë nuk kemi problem në atë drejtim, vetëm se nëse kompletohet komplet, domethënë e mundshme që grupi i ligjeve të jurisprudencës, nëse nesër mas nesër mbarojmë me buxhetin i cili është i parapam që gati 5 maksimum 5 ditë zgjasë debati për buxhetin, por duke u referuar atmosferës mendoj që nuk do zgjasë aq, maksimum 2 ditë mund zgjasë debati për buxhetin, kështu që do mund të fitoj 3 ditë pune për një grup të ligjeve që kanë të bëjnë me reformat një jurisprudencë, me i thirë një seancë të veçantë për me i kalu në leximin e parë, që të mundet hapet rruga për leximin e dytë në seancën e fund janarit, kur të miratohen ndryshimet kushtetuese, për faktin që në janar, para se të mbaron seanca për ndryshimet kushtetuese, nuk ka hapësirë kohore për të mbaj seancë tjetër, për post nëse nuk ka diçka urgjente për cilët normal që palët e kanë parasysh se seancat urgjente janë prioriteti mbi gjithë seancat, dhe ato janë çështje kompetenceve ekskluzive të mia si kryetar parlamentit që të vendosë situatën është apo nuk është urgjente në kuptimin e asaj çka është shkasa apo nevoja për pasje të seancës. Kështu që këto janë paraprësisht kohrat kur çka dhe si mund të pritet në punët në parlament. Ne që jemi mbrenda që merrem me organizimin e parlamentit, ne prapërsisht 3 muaj para e dim në çfarë kohë, çfarë seance do mundemi të kemi dhe sugjerojmë qeverisë që për ato afate kohore të mundet pakot e ligjeve që i kanë në projekcion, mundet të lishon në afat të duhur që të munden të kapin procedurat e duhura. Po. Si vjet apritet që presidenti të mbajë fjalimin tradicional të vitit, është konfirmuar? Presidenti është drejtuar me letër deri tek unë, ka kërkuar që 28 dhjetor në ora 12 i drejtohet parlamentit, është obligimi imi kushtetues, cilin unë do ta zbatoj, edhe pse mundem të cilëm si kura që nuk e zbatoj, për mbi gjitha, unë kërta që dhe... është drejtuar në emër të kryetarit të kuvendit, zotit Ela Xhaferi? Është drejtuar konform asaj që ka është
nomotecnica e korespondencës mes kryetarit parlamentit dhe kryetarit shtetit, dhe këtu nuk ka kurfar lëshimi, themi formal, dhe në atë kontekst ka qenë në DNI se nëse ka ashtu lëshimi do t'i kthehet korespondenca, dhe për atë arsye mendoj që në fillim ne kemi vënë raport korespondencës korrekte, dhe me thamë mes veti si institucioni, pa marrë parasysh dalimeve që i kemi në të menduarit dhe vepruarit politik, por mbi gjitha për korekcinë administrative e institucionale, jemi në nivel të asaj që edhe ajë dhe unë respektojmë, dhe me thamë, formën e korespondencës mes dy institucioneve, dhe në atë drejtim, unë kam konvoku për 28 djetor në ora 12 seancën në cilën ajë do të drejtohet, është çështje e tij për përmbajtjen dhe për qasjen se si do ta ketë për të drejtuar deputetëve. Është fjalimi i fundit. Është i fundit si president. Para parlamentit mendoj fjalimin e fundit. 2019-a përveç ndryshimeve kushtetuese, vendimi historik për Republikën e Maqedonisë, në ju pret dhe të shpallni zgjedhjet presidenciale. Kur do të shpallni zgjedhjet presidenciale zotë? Pas sipas kalendarit, përcaktimet kushtetuese dhe ligjore janë që zgjedhjet... Sepse kushtetuta parashikon edhe 2 muaj më herët nëse... Jo. Për zgjedhjet rregullt të presidenciale, afatet janë shpallja e zgjedhjeve në 90 ditët e fundit të mandatit, jo më pak se 90 ditë. Dhe kjo i bie? Dhe zgjedhja e kryetarit, apo mbajtja e zgjedhjeve do duhet të jetë në 60 ditët e fundit të mandatit. Kjo nuk kupton. Nëse si mbas dokumenteve që i kanë parlament, verifikimi i mandatit të Ivanovit në zgjedhjet e 2014-ës kanë qenë në 2 maj, nëse i referohemi 90 ditë prej aty mbrapsht, do të thotë diku 2 ose 3 shkurt unë duhet të shpall zgjedhje presidenciale dhe në atë vendim duhet të përcaktoj datën e mbajtjes së zgjedhjeve konkrete, do të thotë raundi i parë dhe raundi i dytë për të siguruar që raundi i dytë përmbyllet në 60 ditën e fundit të mandatit të kryetarit të shtetit, që të mund të sigurohet kontinuiteti i institucionit president shteti për mos me ngel vendin në vakum asnjë ditë, dhe me thamë pa kryetar shteti, si që janë përcaktimet ligjore kushtetuese, dhe unë s'do mend që për vete atë përcaktim ose atë obligim timin kushtetues dhe ta respektoj, sepse du t'jem dinjitos në zbatimin e detyrës që e barti si kryetar parlamenti dhe nuk du të bëhem, them kushtimisht, horë për sendet që janë përshkrumi, që janë sankcionume dhe që duhet të jenë në nivel të asaj që ka është kryerje dhe tyre sekretarit parlamentit. Partia nga e cila ju jeni nominuar si, emruar si kryetari parlamentit, pra do të angazhohet edhe kësaj radhe për president konsensual? Po mendoj që organet partijake dhe përfaqësues të partisë për përfshirje dhe liderin është deklaru për të çështje dhe mendoj që zdo komend nga anë e... Qëfar në kupton presidenti konsensual? A mund të jetë Talat Xhaferi një kandidat i ardhshëm për president të Republikës së Maqedonisë? Formalisht do një qytetar që i përmbush kushtet e parapamerit, dhe me thënë kushtetut, mund të jetë kandidat potencial për atë detyrë. Zdo men që... A do kandidoni? Nuk është çështja kandidoj unë, a nuk kandidoj, është çështja që unë jam kryetar parlamenti dhe jam i koncentruar në... Qartë, por rulteruan shumë informacione se mund të jeni një nga kandidatët e mund të shumë për presidentarëshëm. Informacionet apo spekulimet nuk mund me ndalë as kush, ato jo është legitime legale, legitime legale është me bë spekulime, kush do që me ndonë që duhet me bë spekulimet, unë jam kryetar parlamenti dhe jam i përqendruar për kryerin dhe tyrestime sa mirë e mundshme që është, sa më mirë që është e mundshme ta kry, konform pritshmërive qytetarëve dhe mendoj që në këtë drejtim janë rrugën e dur, në veprim të dur dhe mendoj që është mjaftueshme sa i përket kësaj. Çështjet tjera janë çështje që u takojnë partive politike dhe bisedimeve ndër partiat. A mund t'ju nominoj partia e ju nuk e dini? Po nuk besoj që partia dhe nominon dikend pa e njoftu para prakisht. Tash nuk preashtoj çdo një që e plëcon kushtet e para pamen përgjithshme që janë për të mund të kandidohet. Por nuk besoj që asnjë prej subjekteve të vepron ndërmer një veprim të tillë pa informu kandidatin e mund që nuk personalisht pretendim nuk kam pa të sende. Zotë Xhaferi, çfarë po ndodh me ligjin për gjuhën shqipe? Pse i njëjti ende nuk po del në gazetë zyrtare?
ligji për gjuhën shqipe dhe ligji për ratifikim. Nuk ndodhet pres, nuk ndodhet pres presidentin e arshëm prej procedurat për përmbyllje gjithë këtij procesi që duhet të hapet për NATO dhe bashkërisht me ligjin për ratifikim të marrëveshjes dhe shkallën gazetare. Dhe kjo, masi që të miratohen ndryshimet kushtetuese në janar. Mendoj që është koha më e mirë. Zoti Xhaferi, para 4 ditësh Kosova hapi rrugën për themelimin e ushtrisë të Kosovës. Pati prononcime mbështetje fillimisht nga subjektet politike shqiptare këtu në Maqedoni. Pati edhe një deklaratë të kryeministrit i vendit, i cili ishte në një vijim me aleancën e NATO-s, që ende nuk është koha tani për një ushtri. Po ju pyes ju si kryetari i kuvendit nuk u prononcua, cili është vlerësimi juaj për ushtrinë e Kosovës? Ushtria e Kosovës është e drejtë ekskluzive e Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Unë kam përuruar veprimin dhe vendimin për miratim të ligjit në komunikim drejt për drejt me institucionet e Republikës së Kosovës. Çdo mend që atributet shtetërore çdo një subjekt ndërkombëtar, gjithsesi çdo një shtet i ka për të drejtë ekskluzive dhe askush prej nesh nuk mund të përzihet punë mbrojtshme të një shteti tjetër, më së paku në punë mbrojtshme në shteti i fqij. Dhe në këtë drejtim mendoj që Republika e Kosovës ka bërë hapin e duhur për nevojat e veta, për nevojat e popullit të Republikës së Kosovës. Unë edhe pse paraprakisht, do të thonë, kam përgëzu, kam përuru, ja edhe nga këtu, do të thonë, përgëzime, urime, do të thonë, popullit të Kosovës, institucionit të Kosovës, për së ndërtime dhe të një atributit të shtetë frumësisë të Republikës së Kosovës. A çështjet që debatohen, Republika e Kosovës ekskluzivisht e ka për drejt të zgjidhë raportet me fqinjit e vetë, përfshi këtu edhe me Republikën e Serbisë. Në është e drejt institucioneve të Kosovës dhe të popullit Kosovës të vendosin për ato vendimari. Zate ne kemi qenë në situatë dhe jemi në fazën përfundimtare të kalimi një faze të tillë të bisedimeve 3-4. Në fund kemi erë që ishte e paqetërsueshme me gjithë një zgjidhje të përqyshme dhe të pranushme për të një palët. Dhe këto janë çështje për cilët duhet me thanë. Sa u përket të përcaktimeve të NATO-s, është e drejtë e organizatës, ajo është organizatë, nuk është subjekt ndërkombëtar në kontekstin e saj që ka nënkupton subjektiviteti i shtetit. Dhe e thotë që mendoj se duhet me mbështet në vendime dhe në qëndrimit e NATO-s, nuk janë përfaqësues NATO-s, janë përfaqësues shteteve që përfaqësohen dhe duhet të mbahen kundrejt përfaqësimit edhe kompetencave që i kanë për të mbështet. Çdo moment që ne përcjellim gjithë këtë situatë, sikur që kemi përcjellur paraprakisht, janë punë që i takojnë shtetit fqij, Republikës Kosovës, dhe ato duhet me i bërë punë të vetë. Ne me i bërë punë të tonë, këmbe. Zoti Xhaferi, keni pas një vit shumë të ngjeshur. Shpresoj që edhe 2019 të jetë një vit që për kuvendin republikan, të jetë sa më produktiv. Unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj në argument. E fundit me ju në këtë takim, do me dhënë kemi dhe një argument deri në fund të vitit kalendarik, por i fundit me ju si kryetar kuvendi për 2018-ën, unë ju falenderoj edhe njerë që ndatë kohë dhe ishit pjesë e këti argumenti dhe ju dëshiroj suksese në 2019-ën dhe shpresoj të takohemi me vendime pozitive gjithsesi për të gjithë qytetarët e vendit dhe për Republikën e Maqedonisë. Faleminderit edhe juve për ftesën, ishte kënaqësi që jemi bashkë. Ne do të vazhdojmë të bashkërendisim obligimet tona për të informuar drejt për drejt qytetarët tonë. Zaten atë kemi obligim që drejt për drejt të informojmë për punët, për bëmat dhe për mos bëmat tona. Çdo mend që dinamika parlamentare është e tillë që gjithnjë është e gjallë, gjithnjë është në proces të miratimit të legislativit dhe akteve të tjera dhe çdo mend që ne do të vazhdojmë të kemi atë komunikim që kemi vendosur edhe me qytetarët edhe me institucionet tjera dhe me mediat në veçanti. Shpresoj që edhe me opozitën të paktën të keni një dialog dhe një
konsensus pak më të gjerë në vendimarrje, sepse është e patjetërsueshme. Për gjithse si unë kanë bërë përpjekjet në atë drejtim që të jemë proaktiv me komunikimin me opozitën, pa marë parasysh që aspektit deklarativ të tyre për mos njohin ti me sekretar parlamenti, për mbi gjitha linja edhe komunikimi kanë qenë të qëndrushme, kanë qenë aktive, dhe më thënë në çdo moment, dhe unë besoj që ajo frim të vazhdojnë edhe në vitin e ardhshëm. Besoj që efektet do të jenë më pozitive për 2019. Gjithsesi. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Ju faleminderit për vëmendjen edhe një herë, natën e mirë dhe miru pafshim deri në argumentin e radhës.